Lidia, e të drejt për drejt do të kemi në këtë momente mjekun imunolog Gens Sulcebeu. Doktor, mirë mëgjes, faleminderit që jeni sot me ne. Mirë mëgjes, faleminderit për ftesën. Duket se ka një debat lidhur me faktin nëse të prekurit nga COVID-19 krijojnë imunitet ndaj kësaj sëmundje apo jo. Si e shikoni ju këtë, ndonë se është ende në studim si virus, por nisur dhe nga historiku i viruseve të më parshme? Po sigurisht të gjithë studiuset janë shumë të kujdesshëm kur flasin për imunitetin, sepse meqense është një virus i ri, i panjohur, akoma nuk ka prova të sigurta, pra 100% që kalimi i këtij infeksioni lë një mbrojtje të zgjatur, lë një imunitet. Edhe si thua në favor të kësaj teze, është dhe fakti se janë 4 koronaviruse deri tani të njohur që qarkullojnë në specie njërzore, pra shkaktojnë rreth 30% të gripeve të ftohurit e zakonshëm që ne psojmë çdo divër. Pra, nuk janë të tipi SARS, pra janë beta koronaviruse humane, dhe dihet se kur kalojmë një ftohur të zakonshëm, një grip të lehtë nga këto lloj virusesh, mbrojtja është e kufizuar, vazhdon disa muaj, pra nuk është një mbrojtje e zgjatur. Ndërkohë që njihet që SARS i parë, pra ai që shkaktoi epidemin e parë në 2002-shin, në fakt lë një mbrojtje më të zgjatur. Pra janë parë antitrupa në SARS-CoV-1-shin, të cilët zgjasin, japin një mbrojtje, pra deri në disa vjet. Pra pikërisht këto fakte thonë që ka mundësi që mbrojtja këto dy pra të dhëna që mbrojtja edhe nga COVID-19 të mos jetë aq afatgjatë. Megjithatë, për mendimin tim, meqense pra COVID-19 shkaktohet nga SARS-CoV-2, i cili është shumë i ngjashëm me SARS-CoV-1, unë mendoj dhe meqense edhe sëmundja që jep është sëmundja theksuar, pra një nxitje jep një nxitje të mirë të sistemit imunitar të përgjithshëm. Unë mendoj se personalisht mendoj se mbrojtja duhet jetë afat gjatë, pra disa muaj sigurisht, ndoshta edhe disa vite, gjë që atë që ka, pra do thotë që atë që ka kaluar këtë sëmundje, ai do të ketë një mbrojtje gjatë, të paktën derisa të vihet në jetë vaksina. Pra, është një diskutim sepse shkencëtarët nuk duan të shprehen me siguri 100%. Mendimi im është se mbrojtja nga kjo do jetë afat gjatë. Se sa muaj apo vite, kjo do ta shohim, por ne nuk duhet të kemi frikë se kjo sëmundje do të rikthehet përsëri, pra te ai që ka kaluar mbas pak muajsh. Mendoj se ky fakt nuk duhet ta trembjaj shumë. Në Japoni kanë filluar të përdorin antitrupa të personave që kanë qenë të infektuar me COVID-19 dhe duket sikur kanë dhënë rezultat. Pra që tregon edhe një farë imuniteti që ka krijuar dhe trupi nga antitrupat që ka prodhuar. Është kjo një mënyrë që duhet t'i qasen masivisht përderisa ende nuk kemi një vaksin? Tani kjo është një metodë e njohur e cila quhet imuniteti pasiv. Imunitet aktiv, ne kemi rastin kur përdorim vaksinën, pra marrim pjesë sa si thua të virusit dhe nxisim sistemin imunitar, imunizojmë organizmin dhe krijojmë një mbrojtje aktive. Pra, ndërsa në këtë rast ne bëjmë një mbrojtje pasive. Pra, marrim antitrupa të gatshme nga individ që kanë kaluar sëmundjen dhe këto antitrupa ne ja përcjellim individit të pra i cili nuk ka mbrojtje, ose nëpërmjet transfuzionit të plazmës së plot, ose duke përftuar antitrupat nga kjo plazmë dhe injektojmë këto antitrupat të gatshme. Sigurisht kjo është një mënyrë mjekimi e cila është mund të përdoret, është përdorur ndaj sëmundjeve të tjera infektive ndaj të cilëve nuk ishte prodhuar pra një vaksinë e përshtatshme. Për shembull, ne e përdorim për tetanozin, kur ne nuk e dim nëse jemi imunizuar, kemi bërë vaksinë ndaj tetanozit, ne përdorim imunoglobulinë të gatshme, injektojmë për të parandaluar që kemi një sëmundje. Pra, është një terapi e mundshme, është po përdoret nga mjaft grupe në shumë vende, sidomos për të smurët e rënd. Meqense edhe marrja e plazës nga ato konvaleshentët, pra nga ato që kanë kaluar sëmundjen, nuk është shumë e disponueshme se duhet që ato këto individ që kanë kaluar sëmundjen, pra të kenë të paktën 2 deri në 4 javë të kenë kaluar sëmundjen,
duhet të testohen se nuk kanë ndonjë smundje tjetër. Ndonjë mikroorganizëm të tjerë ngjitës dhe të merret plazma dhe zakonisht i jepet atyre që janë në forman më të rënda. Pra ato që kanë forman më të rënda në spitale, në smundjet në pra në stacionet e reanimacionit. Por nuk prestohet mundësia që edhe nga kjo plazmë të përftohen imunoglobulina, siç bëhet edhe për tetanozin, dhe këto imunoglobulina pasaj t'i jepet njerëzve që janë më të prekshëm. Bëhet fjalë pra ato që kanë smundje kronike të zemrës, të mushkërive ose të moshuarit mbi 65 vjeç, pra për një periudhë të caktuar, se kjo injeksion ka vlerë vetëm për një muaj, mbron një muaj, më tepër se kaq këtu mbron. Pra, mbrojtja është e kufizuar dhe përkohshme. Kam dhe një pyetje sa i përket vaksinës, doktor, pasi sot sytë e gjithë botës janë drejt asaj çfarë po ndodh me prodhimin e vaksinës. Nuk besoj se ka pasur ndonjëherë në histori investim më të madh privat, shtetëror për gjetjen e kësaj vaksine. Kanë filluar të testohen shumë vaksina në shumë vende, po pse duhet gjithë kjo kohë kaq e gjatë për të bërë testimet deri në arritjen e shpërndarjes së vaksinës? Është folur diku deri në 18 muaj. Po, edhe këtu studiuesit përgjithësi janë të kujdesshëm. Pra, nuk duan të dalin shumë për para, të jenë shumë entuziast, sepse zduan të kryon shpresa pra të kota. Por në fakt të ashtu është, në më thënë, fakti normal për përgjithimin e një vaksine, shkon është mbi një vjetë, mund shkojnë mbi një vit e gjysëm, 20 muaj dhe më tepër. Por në kushtet normale, në kushtet e sotme, ku kemi këtë emergjencë, po punohet në mënyrë jashtëzakonisht intensive, jo edhe vlerat monetare, por shumë grupe në botë po punojnë në mënyrë paralele. Pra, ato 4-5 faza që janë të nevojshme për prodhimin e një vaksine, nuk po bëhen tani në seri njëra mbas tjetrës, por po punohet në paralel. Pra, të gjitha fazat po punohet në paralel që të shkurtohen kohat sa më tepër. Ka të paktën dy grupe në Kinë që kanë filluar provat në njerëz, eksperimentet në njerëz, një dhe në dy grupe me stadion në Shtetet e Bashkuara, edhe në Britaninë e Madhe. Edhe një Britaninë e Madhe. Ky është lajmi më interesant i fundit që po ndodh në Britaninë e Madhe, sepse pikrisht në Institutin Jenner të Oxfordit, pikrisht është interesant fakti se Jenneri, Edward Jenneri është i pari që ka aplikuar vaksinën e parë në botë, rreth në fund të 1700-s, pra rreth më tepër se 230 vjet përpara. Pra, bëri vaksinën e lisë në këtë institut të famshëm në Oxford, ku punojnë në këtë fushë thuhet rreth të paktën 300 kërkues, dhe po punohet pikërisht në këtë formë, në mënyrë intensive, pra paralel. Pra, një grup shef efektet anësore në njerëz, një grup tjetër shef si krijohet imuniteti, dhe thuhet se në ditët në vazhdim, ose në javët që vinë, mund të aplikohet pikërisht në rreth 5000 vet kur vaksina duhet e prodhuar. Bëhet fjalë për një vaksinë e cila merr një adenovirus, pra një virus të inaktivizuar, edhe aty futet, si thosh, materiali gjenetik i kësaj proteine S, që është proteina kryesore që pra imunogjene që krijon imunitet në SARS-CoV-2-shit, edhe pra ky adenovirus inaktivizuar injektohet pasaj në individet për të prodhuar një përgjigje imunitare. Dhe mendohet se në javët që vjen, pra s'u ta themi sigurisht kohën, se këto janë dhe nuk janë konfidenciale, por mund të filloj prova në rreth 5000 vet, edhe në këtë mënyrë do shifet efekti i kësaj vaksine në këto 5000 vet. Është paradoksal edhe fakti se të gjithë ne duam që gjatë muajit të verës të zhduket kjo, pra, kjo smundje efektive, kjo epidemi dhe të kemi muaj të qetë. Ndërkohë që këto studiuesit e vaksinës nuk e duan këtë gjë, sepse duan të shohin si vepron pra vaksina në këto njerëz që do imunizohen, do vaksinohen, në krahasim me ato që nuk vaksinohen, pra ku vepron epidemia. Edhe ato mendojnë që pra në fillim të vjeshtës të kenë disa të dhëna paraprake për të përfunduar pra nëse vaksina është e efektshme, edhe nëse ajo mund të prodhohet më pas në shkallë të gjerë, që kërkon pra një pra industri të tërë për të prodhuar. Pra, në përgjithësi po punohet në shumë drejtime për prodhimin e vaksinës. Sigurisht janë shumë të rezervuar kërkuesit, të gjithë të thonë që duhet një vit, s'ka një vit e gjys, pra asnjëri nuk thotë që do prodhohet në muajin që vjen. Unë personalisht them jam optimist
Me këtë punë intensive që bëhet në gjitha drejtimet, sigurisht po puno, pra, mendoj se para fundit vitit mund të kemi provën pra të një vaksine në shkallë të gjerë. Sigurisht ajo më një herë nuk do vitë ne, sepse do për, sigurisht do përdoret fillimisht në vendet ku ajo prodhohet dhe pastaj me radhë mund të tek vendet e mëdha, tek më të fortit siç ndodh. Na secili mendon për vendin e vet. Sigurisht të britanikët e prodhojnë vaksinën për vendin e tyre në radhë parë dhe kur të përmbushin nevojat e tyre, sigurisht do ta prodhonin për të tjerë. Shtetet e Bashkuara kështu për vendet e tyre dhe me radhë. Por vaksina, sido qoftë të ne para fundit të vitit ose po themi praktikisht fillimit të vitit që vjen, nuk mund të vijë në këto kushte, por sigurisht dhe vaksina do përdoret në radhë parë për të mbrojtur popullatat më të prekshme, do më thënë moshat mbi 60 vjeç, ato që kanë smundje kronike, ndërkohë që pra, cilat do të jenë nevojat më urgjente. Por do të kemi parasysh dhe faktin që deri në fund të vitit me këtë ritëm që po shkon pra pandemia ose në rangun tonë në Shqipëri të themi epidemi, ka mundësi që edhe atë imunitetin e popullatës, të famshëm që quhet imuniteti i tufës, dhe mund të arrijmë edhe në fund të vitit. Do të thënë me gjë që do ta shohim. Pra, si thush, po bëhet një garë midis realizimit të vaksinës që do krijojë imunitet në mënyrë artificiale dhe krijimit natyral të imunitetit të popullatës nëpërmjet imunizimit natyral, kalimit të infeksionit nga individi në individ që po ndodh praktikisht tani. Po, faleminderit shumë doktor që ishit me ne dhe juroj një ditë të mbarë. Faleminderit juve. Përpafshim.